të qëndrojmë tek fëmijët, për shembull, nëse ishte më e vështirë për të pasur dhurata shumë shpesh më përpara, flasim 30, 40 vite më përpara. Tani ti mundohesh brenda mundësive ta kënaqësh shumë më shpesh fëmijën me dhurata, me të dala, me këto. Kështu që ndoshta jo detyrimisht ka të veçantin dhurata për shkak të teknologjisë, edhe ne kemi ato fajet tona të pashmangshme, por i kemi qenë të detyruar të shkojmë edhe në rrymës së ndryshimeve, edhe sot fëmijët është shumë e vështirë të kënaqësh, duke qenë se ne i kemi blerë edhe pajisje elektronike, pra kur them ne përfshi veten edhe prindrit e tjerë, dhe tashmë fëmijët janë më pak kreativ, po ti blesh ato lorat që duhet ti formojnë, ti ndajnë, pra janë bërë më virtual. Pra nëse nuk shohin një pajisje elektronike, në shumicën e tyre, se do bëjnë krahasimin dhe me ato të klasës, me ato të kopshtit, edhe fatkeqësisht që në kopësht, në fakt, fëmijët sot presin tableta për dhurata. Pse fatkeqësisht? Fatkeqësisht sepse në të gjitha studimet është shumë e parakoshme që ti pajisësh me mjetet të tilla, edhe në ato moshë edhe televizorin duhet ta kenë me orar të reduktuar dhe jo pajisjet elektronike. Po, nëse në ato minutazhe të duhur ti orienton për të lexuar, për të zhvilluar disa ushtrime, për të mësuar, jo detyrimisht është e keqe. Të del jashtë limitit. Sepse shpesh për të qenë rahat. Kjo është tjetër gjë pastaj. Si shpëtim. Tabletën e dora. Po këtu nuk është faji teknologjisë apo i tabletit. Këtu është pastaj përgjegjësia jone, prindërve. Tableta ka një gjë, mund lëshon val. Lëshon val. Aparati. Nuk është jashtë val. Këto val janë të dëmshëm shpesh. Shpesh, do të që për gjithmonë të brishtët, për mendi, pra ata që kanë sistemi nervor të brisht, fëmijë, atë rritër, ndikon për keq. Ta e di mirë, nga sa neuropsikiatër. Por, puna është që duen mësuar fëmijët që të vegje me disa gjëra. Komunikimi, se kjo është ti fletë me qarë fletë. Fëmija, me kë komunikon me mirë? Me një pajisje. Po komunikon drejt për drejt me personin. Komunikimi ndër individual. Ka shumë rëndësi.